Arrestohet për marrëdhënie seksuale me një 13 vjeçare kryeinspektori policisë Sarandës, 63 vjeçari është kapur në flagrancë në ambientin e përshtatur për prostitucion në fshatin Zarr. Në pranga ka përfunduar edhe tutori 62 vjeçar që shfrytëzonte të miturën. Policia ndërhyri pasi kishte mbajtur në vëzhgim për një muaj këtë aktivitet paligjshëm. Shifrat ronditëse për abuzimet seksuale në vend, sipas raportit të policisë, vetëm në 9 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar 102 raste të krimeve seksuale, 42 prej të cilave janë për abuzime. Sipas statistikave, rritje ka mësuar edhe ngacmimet seksuale dhe veprat e turpshme ndaj të miturve e minorenve. Operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike kërkon rritje me mbi 70% të çmimit të energjisë elektrike për bizneset e mëdha që furnizohen me tension 35 kV. Një rritje më e moderuar kërkohet për bizneset e mesme, ndërsa nuk është aplikuar për ndryshim të tarifave për familjarët. Shqiptarët janë vendi me numrin më të lartë azilantëve në rajon, nga të dhënat rezulton se gjatë gushtit të 2021 regjistruar 1432 aplikime, shifër kjo disa fish më e lartë se sa në rajon. Ndërkohë në krahasim me muajt e mëparshëm rezulton se numri I shqiptarëve që kërkojnë azil është rritur me rreth 46%. Me një test vetëm tashmë mund të diagnostikoni edhe gripin dhe Covidin, kjo është mundur në rrjetin laboratorik Alnet. Përgjigja del brenda një ore. Në laboratorin Alnet, pjesë e spitalit amerikan, tashmë ka një test I cili përcakton në statistik diagnozën si për Covid, por edhe për gripin. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.